Jemi kthyer në studio dhe jemi në këtë pjesë të tretë me një artist të ri të talentuar I cili sapo është vlerësuar me çmimin e dytë në festivalin e fund vitit në Radio Televizionin Publik Shqiptar Sardi Strugaj. Mirëserdhe Sardi. Mirësiu gjeta. Faleminderit që je këtu dhe urime për çmimin e dytë të festivalit. E fitove me këngën Kam me të bajt me kajt. Po. Kam me të bëj me kajt, po. Urime, urime edhe një herë sepse ti je artist I ri, ke bërë këngë shumë të bukura, po sidoqoftë je sërish artist I ri që ke spikatur me këngët e tua dhe kjo duhet të thënë. Më vjen mirë. Si u ndjeve që fitove? Shumë mirë, kam thënë edhe më përpara, jam ndier shumë I vlerësuar, është gjithmonë shumë bukur kur prisje që të merrë një çmim? Jo, nuk pritshmëria ime në festival ka qenë që unë të bëj një performancë e cila të jetë e bukur dhe të lë një këngë që me të vërtetë kam shumë për zemër, e kam pasur që në momentin e parë që e kam marrë në dorë dhe kaq ishte pritshmëria ime të krijoj një farë impakti te publiku, një farë rikthimi pas shumë kohësh dhe besoj se ja dola akoma më shumë, duke marrë edhe fituar, duke vlerësuar me çmim dhe madje më kanë thënë që dëgohet shumë gjithandej, pra shumë e pëlqyerën edhe nga të rit. Më vjen vërtet. Ne do të kemi mundësinë ta dëgjojmë pas pak në studio sepse Sardi do ta interpretojë edhe këtu në studion ton, por fillimisht le të ndjekim një profil të Sardi Strugaj. E shojmë. Sardi Strugaj është një emër premtues në muzik, rrugëtimin drejt së cilës e ka nisur që në moshë të vogël me pjesëmarrje në konkurse talentesh të reja si X Factor Albania, ku ka dalluar për interpretimet dhe stilin e tij të veçantë. Me një vokal të spikatur, këngëtari ka vazhduar pasionin e tij për muzikën duke publikuar klipin e tij të parë, Më shikon nga lart në vitin 2013. Më pas, ai ka marrë pjesë në kompeticione si kënga magjike apo festivali I fund vitit gjatë vitit që lan pas, ku u rendit në vendin e dytë me këngën Kam me të bëj me kajt. Energjia dhe dëshira për të realizuar klipe dhe këngë të reja e ka shoqëruar gjithë një Sardin, I cili ka realizuar një sër këngësh, tekstet e të cilave në pjesën më të madhe janë krijuar prej tij, duke përmendur këtu klipe si Pushteti, Hana, E pashun djallin dhe klipi më I fundit Syt, tek të cilat bie në sy edhe realizimi veçantë I tyre. Ishte materiali, Sardi ti je nga Puka? Nga Puka, po. Nga Puka, po, ndërkohë mbiemrin e ke Strugaj, ka lidhje me Strugën familja? Me sa di unë jo, me sa di. Jam interesuar dhe nuk kemi lidhje me Strugën, mbase një origjinë shumë e largët, po që nuk na prek më. Kështu që jo, jam nga Puka. Jeton aktualisht në Pukë me familjen apo jo, je zhvendosur? Prej, më kam marrë që një moshë shumë të vogël në Tiranë, por gjithmonë ajo dashuria për qytetin tim ka ngel gjithmonë dhe e përmend gjithmonë këtë Pukën. Je lidhur me qytetin tënd. Ke realizuar disa këngë deri tani, po. Gegnishtja ndihet në këngët e tua. Po, faktikisht për shkak pra, se... Pra e përdor enkas, është qëllim në vetvete për të kënduar dhe në gegnisht? Më shumë se enkas është më shumë instiktive, në momentin për shumë që unë flas me familjen time, flas lirshëm gegnisht edhe kjo më ka ngel. Dhe kur shkruaj lirshëm, si të thuash, nuk I blokoj mendimet e mia që ta qoj diku. E, unë të pyet sepse në fakt ti po fletë një gjuhë shumë të pasër letrare. Po, edhe prandaj dhe të pyeta që ti përdor gegnishtën në muzikë. Automatikisht më është bërë instiktive që kur flas me njerëzit në mënyrën që më flasin I përgjigjen. Është e bukur gegnishtja. Se ndrejtën edhe unë kam. Është shumë e bukur, shumë poetike, pa diskutim. Vërtet. Vërtet, edhe melodike është në këngë shkon goxha. Shkon bukur. Mirë, më trego pak cila është kënga jote mes gjithë këtyre këngëve që ti ke realizuar deri tani, këngë të spikatura, për t'i përmendur është E pashun djallin, Syt, një këngë tjetër në cilën ti ke pasur edhe bashkëpunim me Artani Mamin, me aktorin në videoklip. Është Pushteti, po. Cila është kënga jote që do të zgjidhe mes tyre, edhe pse është vështirë të zgjedhësh në përgjithësi një artist në krimet? Është vërtet shumë e vështirë të zgjedhësh, sepse për shembull bashkëpunimi I parë ka qenë me Arnon, E pashun djallin që ka bërë bujë dhe ka ecur dhe dëgjohet sot e kësaj ditë, edhe pse ka 2 vjet. Dëgjohet shumë.
ka shumë klikime, sepse njerëzit e pëlqejnë edhe këtë pjesën e klikime dhe ka vërtet shumë. Hana është kënga e dytë që nxorra një bashkëpunim me Killuan, po prapë që pati një sukses shumë të madh që u dëgjua dhe vazhdon dëgjohet. Pushteti që është me aktorin e madh, Artani Mami, që vërtet e përshëndes shumë sepse i ka shtuar një peshë shumë të madhe videos. Një këngë tjetër është kënga e festivalit, ku mora edhe çmimin e dytë, dhe së fundmi kënga më e re që është Sytë. E bukura është që secila nga këto këngë, pavarësisht se pushteti për shkakun ka një tekst social dhe një temë sociale, është pëlqyer shumë nga një grup njerëzish. Pjesa tjetër pastaj pa përjashtim secila vazhdon dëgjohet edhe kjo është më e bukur, që ka një dëgjueshmëri shumë të madhe dhe kjo më ka bërë shumë të lumtur. Të bën të lumtur ty, familjen tënde me siguri të lumtur. Patjetër, studion ku unë punoj on the Find Entertainment që me të vërtetë është një studio që kam fatin të punoj me ta sepse është më e mira në Shqipëri dhe këtë e them pa pik dyshimi. Është vërtet studio më cilësore dhe mirë, shumë më bëhet qefi që ke bashkëpunime të mira dhe kolegë të mirë. Sardi studion për muzikë në fakt apo ke një profil tjetër? Jo, unë kam studiuar për informatikë ekonomike. Informatikë ekonomike. Por patjetër që muzikën që i vogël e kam pas gjithmonë pjesë timen dhe vazhdoj ta kem. Tani jam i fokusuar 100% te muzika në studio, siç thash, edhe më përpara dhe po punoj aty që të zhvilloj karrierën time edhe në produksion apo në songwriting, që quhet në shkrimin e teksteve dhe të këngëve. Në kompozim. Disa fjalë na vijnë më kolaj anglisht, ndjes për këtë. Nuk je i vetmi, kështu që qetësohu me Reizi, take it easy. Më thuaj diçka, si është e ardhmen tënde? Pra ku është veten tënde? Është më shumë në informatik? Jo. Apo në muzikë? Jo, jo, në informatik nuk e shoh as pak. Jam shkputur edhe nuk kam dërmend të kthehem. E shof në art, pa tjetër. E shof pjesë të artit të historisë Shqipërisë, pa tjetër, pse jo në të kem një grup menagjimi, që të menagjoj unë artistat e rinë që do vinë, po kjo është për një të ardhme. Për të ardhme të vonë, po ke ende ko për të vajtur dërja të sepse, tani e i përshëndruar tek të bërit muzikë, të realizuar të këngë të reja. Tani jam i fokusuar që të arri këngë shumë interesante, kryoj arritjet e mija. Deri tani edhe ne do të kemi mundësin të ndjekim pikërisht njërën prej tyre, atë që sapo është vlerësuar edhe që pëlqejet shumë nga të rinë. Ka me të bë me kajt, kujt i drejtohet kjo këngë? Kjo i drejtohet një, është cekur pak sikur është këngë maskiliste për shkak edhe të performancës, në të vërtetë është totalisht e kundërta. Është një këngë që i dedikohet gjitha femrave që, më saktë, kënga një femre i dedikohet, por gjitha femrat që kanë kaluar një farë periudhe që i kam mbytur, një farë historie që i kam mbajtur të mbyllura brenda vetes, një farë të kaluare që nuk është shumë e këndshme mbase, por që nuk i definon personin që ato janë sot ose ajo është sot. Dhe për këtë arsye unë shprehem në këngë, nëse ti do ja shohësh Sytë, pavarësisht se buzëqeshja e saj mund të jetë vesh më vesh, po në Sytë ti do e lexosh gjithë historinë. Me qëra fjala ti, je i dashuruar? Jo, i dashuruar jo. Nuk je i dashuruar? Jo. Po çuditëse kanë përshtypjen vajzat për një djalë të suksesshëm, bukuror siç je ti, besoj duhet të kesh goxha pretendente që të të vinë rrotull. Po. Vajzat janë të dashuruara. Ah, pra je ti që ajo paske qenë dashuruar më duket, kur e ke Picasso në njërën? Kam qenë i dashuruar, nuk e dija jam, ti jam shumë i sinqerë tani, po... Nëse si ke ko, sërishtë, dashuria shkon dhe vjen, kështu që... Urojsh, po. Oke, je shumë i ri edhe pa tjetër, po e rëndësishme është tjesht dhe fokusuar tek puna, kjo është më rëndësishme për momentin, dhe ato gjërat e zinë paralelisht, sepse pa diskutim që të ushqenë shumë shpirtrisht. Ka me të ba me kajt është Sardi Strugaj, i cili do të interpretoj tani, unë do të ftoj madje edhe kolegun tënd, pianistin Erdion Hoxha, i cili do të shoqëroj në piano, ne do të kemi mundësi ta ndjekim në këto momente në studio. Ndjekim. Nëse jashtë e sytë, ka me të bë me kajt, do dish historit, borën që ka majt, ajo kohën se këthën pas, vese hurën brasht, po dymbë vjetë me gjasht,
nuk i bëhen bashk, nuk i meritova unë gabimet kisha frik. Si me fjale thonë po tingull sytë saj të brisht. Nuk e ke është i rëshe në zemër ka një thik. Ti eshe në shpirt, nëse jash e syt. Nëse jash e syt me të vome kajt do t'ish historit borën që komaj nëse jash e syr ka me të vome kajt do t'ish historit borën që syt, ti do e kuptosh, ka shumë jetë aty, ajo në ti e bosh, ajo kohën do me dje, si një fije kosht, po ty më djetë me gjosht, nuk i bohen bosh, nëse jash e syt, ka me të bo me kajt, do dish histori. Borën që komoj, nëse jash e syr, komet po me koj, do t'ish histori, borën që komoj. Nëse jash e syr, me të bome kaj, do dish histori, baran që komaj, komaj. E bukur shumë kënga, edhe unë i falenderoj dy artistët tanë të cilët performuan sot në studio. Sardi, të uroj ty më të mirat edhe shumë suksese. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe miku tënd, kolegu tënd Erdionit, i cili performoi me ne në piano. Ju uroj më të mirat edhe faleminderit edhe juve të dashur miq që na ndoqët sot e mbyllëm me muzikë të bukur nga dy djem të talentuar. Së bashku ne do të takohemi sërish ditën e hënë. Kalofshi mirë, mirupafshim. Faleminderit shumë. Faleminderit. Suksese. Faleminderit.